Jam në polici në Hamilton, më lutem. Qendra telefonike, ju lutem më lidhni me rajonin në polici. Kjo fundjavë solli në teatrin Zinisa ko komedin Gruaja e burrit tim me regji të Kiço Londos. Komedia e luajtur nga kasti aktorëve të njohur shkaktoi tek publiku gjirokastrit të qeshura pafund. Ndërkohë, aktorët pas shfaqjes vlerësuan prezencën dhe ngrohtësinë që marrin gjithmonë nga spektatorët. Si a vistë da servir? A mund ta di çfarë kërkoni ju këtu njerë? Është një komedi shumë aktive dhe shumë ka shkakton shumë të qeshura. Për mua është emocion shumë i veçantë sepse sot ishim në sallën e teatrit Gjirokastrës, ishim në shtëpinë time si thua. Dhe jam ndjerë vërtet mirë, domethënë, dhe mund të them publiku të jep një satisfaksion shumë të madh, të ndjek me vëmendje, me qetësi dhe ka të qeshurat në momentet që duhet. Kjo është faqja ime katërt që unë bëj dhe në teatrin e Gjirokastrës nuk jam për herë të parë. Mendoj që publiku Gjirokastrës është një publik shumë i mirë, shumë i dashur dhe ne na mirëprit. Paktën unë gjithmonë kur kam ardhur na kam mirëpritur shumë shumë mirë me shumë duar trokitje dhe është një publik që unë e dua shumë. Falenderojm popullin e Gjirokastrës që ishin në duar trokitën. Çdo shfaqje ka ato surprizat e saj edhe këtu sinqerisht na pritën shumë mirë dhe i falenderoj nga zemra. Aktori Eglein Laknori në prononcimin e tij për RTS u shpreh se publiku ka nevojë për shfaqje të tilla. Na që shumë publiku na mirëpriti, do jemi dhe nesër mbrëma, kështu që nëpërmjet të valve ose ekranit të RTS-s në Gjirokastri, bëjmë një ftesë që të vinë ta shohin prapë nesër, komedi shumë i bukur. Është emocion shumë i bukur, se ne jemi mësuar shumë, unë personalisht jam mësuar shumë me televizionin, po eksperjenca me teatrin është e jashtëzakonshme. Po të jenë katër komedi në javë, jam shumë i sigurt që publiku do ta ndryshojë gjithë atë negativiteti që merr. Nga të rresat dhe keq kuptimet të realizuara me profesionalizëm dhe të transformuara në mënyrë ironike nga aktorët e bëjnë komedin Gruaja e burrit tim që të ketë sukses të padiskutueshëm në çdo vend që shfaqet.